Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Lëkura e bananës është i laqë më vete, ja ka të problemet që ju zgjitë sa hape më vëllësyt. Lëkura e bananës është një nga mjetet më të mira në shtëpi, kur vjen puna të këshërimi i lëkurës që mund të jetë dëmtuar apo plagosur. Vendos një lukurën e bananes në bizonën e prekur gjatë natës, për sëritë një procedurën nëse është e nevojshme. Bananet janë të pasura me kalium, vitamin C dhe B6, gjë e cila i bën ato shumë të dobishme për shëndetin e zemrës. Prania e lartë të kaliumit zvogëlon në reziku në sëmundjeve kardiovaskulare, Banane do të stigurojnë mbështetje të mirë për sistemin tuaj të tretjes në rast të diareje. Ky frut do të rivendos sa sine nevojshme të fibrave, kaliumit dhe elementove të tjerë që humbasin gjatë diares dhe do të përmirësojnë tretjen tuaj. Banane gjithashtu do të ndihmojnë në heqen e thatësis dhe kruajtjes të kokës. Ato do të ushqen lëkurën duke hequr kështu inflamacionin. Përdorimi, aplikon li tullin e një bananeje të pjekur mirë në skalpin e kokës. E lini të veproj për 20 minuta dhe të pastaj shpëllani mirë kokën. Lëkura e bananes përmban ushqyës të rëndësishëm për lëvoren në veçanti dhe organismi në përgjithësi. Lëkura e bananes përmban sasi të mëdha të fibrës, antioksidantëve dhe mineraleve të dobishëm, që për fatë të keqë gjithë një përfundojnë në kosht të plerave. Këtu do të mësoni përfitimet kryesore që mund të merni nëse përdorni lëkurat e bananes, kundër akumulimit të lëngjeve në organizëm. Kaliumi të klukura e bananes rikëthe në ekulibra të lëngjeve në inde dhe parendalon akumulimin e te për të ujt në to. Një gjë e til regulon nivelin e elektroliteve dhe largon inflamacionin nga muskujt dhe indet. Pini 2 ose 3 fil gjan me qaj të lukurës të bananes në ditë. Shëndeti kardiovaskular mund të jetë të vështirë për të besuar, por lëkura e bananes është e fuqishme në mirëmbajtje e shëndetit kardiovaskular. Fibrat ulin për e kolesterolit, ndërkohë që kaliumi dhe fosfori regulojnë tensionin e gjakut. Rekomandohet pyrja e qaj të lëkurës e bananes të paktën tre her në javë kundër akneve. Acidet organike të këllëkura regulojnë pëhashin e lëkurës dhe zhdukin akne dhe lëkurat e zezda. Fërkoni fityrën me pjesën e barë të lëkurës të bananes dhe shpëlajni pas 15 10 minutash. Përsëriteni këtë proces gjdo të ditë kunder nëzirjeve në lëkurë, lëkura e bananes ndihmon kunder nëzirjeve të lëkurës fërkoni lëkurën e nëzirë me lëkurë bananeje dhe mos është pëlani. Lëkura ndihmon të rikëthej qarkullimin e gjakut në zonën e nëzirë dhe nëzit oksigenimin që lizorë në indet e dëmtuara nga goditja. Konstipacioni Pjesa më e madhe e fibrës që përmban një banane është e përshëndruar të këllukura. Konsumimi i lëkurës të inkurajon lëviz dhe në dhe përmjërson tretjen duke shmangur kështu konstipacionin. Lëkurën e bananes mund të apërfshini në lëngje frutash dhe perimesh ose si çaj. Kundër lythave, pjesa e barë dhe brëndshme i lëkurës të bananes përmban fiber dhe antioksidant dhe substanca që regulojnë pH-in e lëkurës dhe largojnë në lythatë vendoste një lëkurën e bananës mbi bilyth dhe mba një puthitur me një njëgjitës, mba një natën dhe përstërit e një regullisht dheri sa lythat të jenë larguar. Kondër pizkimi të insekteve Lëkura e bananës ka efekt që të suez dhe anti-inflamatorë Nda i funksionon kundër pizkimi të insekteve. Vendoste një direkt në lukur dhe fërkon një zonën e pizkuar, dy ose tre herë në dit, kundër dhimbjeve të kokës, shfrytëzoni avantajet e lëkurës të bananes, kundër dhimbjes së kokës, mineralet esencial, fibra dhe antioksidantët, për mirësojnë qarkullimi dhe zbusin stresin oksidues, që nëzit të dhimbje të kokës, pini qaj e lëkurës të bananes dy ose tre herë në dit, vendoste një pjesën e bartë të lëkurës në balë, qaf ose pjesën e pasme të kokës dhe mbajni për 15 minuta për që e të zdim me një hershëm. Si të përdorni, lëkurën e bananës për rinin e fityrës. Rudha dhe aknet kanë vetin të shëmtojnë paracitjen e jashtë me të lëkurës dhe të shkundin vetë besimin e një Sigurisht që problemet me lëkurën mund të trajtohen, në përmjet kurave të ndryshme farmaceutike apo kozmetike, por për para përdorimit të tyre, ekspertët të rekomandojnë trajtimet naturale, i tilë është edhe rasti i lëkurës të bananes. Si të përdor një pjesën e lëkurës të bananes që keni ngrën kondër problemeve me lëkurën, Merni një pjesë të lëkurës të bananës dhe lue zonën problematike të lëkurës dheri sa pjesa e brëndsh me saj të marë në gjyrën kafe. Përtharja lëkurës të bananës nën kupton që lëkura juaj ka përthithur vitamina dhe mineralet të cilat gjendën të këky frut. Lëkurën e bananës duhet të ambani në lëkurë për 30 minuta. Ndaj në aplikimin e kësaj të fundit, duhet të qëndron një shtrirë. Pas të më ore, lajni fityrën me ujtë të vakët. Ju mund të zgjithni të bëni kurën në mbrëmje dhe të lajni fityrën në mëngjes. Kurën mund të bëni edhe tre herë në dit. Aknet nuk zhduken do të brënda ditës. Këtë mund të apremtoj dikush që ka një shkop magjik por për dërimit disa ditor i lëkurës të bananes, do të bëj një ndryshim të math në lëkurën tuaj dhe në eliminimin e akneve. Vlerat e lëkurës të bananes Kjo kur konsiderohet si shumë e mirë kunder akneve, sepse lëkura e bananes është shumë e pasur me antioksidant, këtu përfshihet edhe luteina, e cila mbron lukurën nga dëmtimet e shkaktuara prej djelit. Lukura e bananes është gjithashtu e pasur me acide indyrore të cilat shfrytëzohen nga industria farmaceutike për solucionet kunder e dhe psoriazës. Ndër të tjera, lëkura e bananes është ideale kunder rudhave të para të moshës. Ajo ka aftësin të tonifikoj lëkurën dhe ta usheja të me kalimin e kohës dhe me kalium dhe shumë antioksidan që përmban. Më e mira për përdërim është lëkura e banane së pjekur plotës tisht. Zbartë dhe mbëtuaj Ajo që është gjëa më e mirë me lëvoren e bananes është dhe nuk ka veprim abusiv që do të thotë që nuk e dëmton smaltin e dhëmbëve, Ndërsa je për rezultate, kreqfar duhet të bëni është që njëherë në ditë të fërko një dëmbët 5 minuta me lëvore të lartë të bananes për një prejullët prej 20 ditësh. Ajo ndihmon për humbje të peshës. Vitamina B është një burim i shkëlqyër i antioksidantëve që rrisin metabolizmin dhe për këtë arsye mund të jenë të dobishme në humbje të peshës. Kjo i ndihmon fakti që lëvorja e bananës nuk përmban kalori shtes dhe është burim i shkëllqyër i fibrave, prandaj mundëson që më gjatë të ndjeni të ngopur. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!